Horoskopi ditor e enjte 20 mars 2025. Dashi, Saturni do jetë planeti që do influencojë më së shumti jetën tuaj në çift. Do kuptoni edhe vetëm me një vështrim me partnerin dhe gjithçka do shkojë për mrekullim me sysh. Beqarët do jenë të pavendosur për atë që duan të bëjnë me jetën e tyre dhe nuk do tentojnë të bëjnë ndryshime. Në planin financiar, mos kërkoni të pasuroni shpejt, sepse do pendoheni. Demi, ditë e bukur dhe mbushur me surprizat e njëpasnjëshme kjo e sotme për të dashuruarit. Do përjetoni emocionet e njëpasnjëshme dhe shpesh do ju duket vetja si kur jeni në ëndër. Beqarët nuk do kërkojnë me ngulm një histori dashurie, por gjithçka do ndodhë si me magji për ta. Në planin financiar, situata do jetë goxha e mirë dhe do kryeni transaksione të rëndësishme. Binjakët, ditë tërësisht ndryshe kjo e sotme nga disa kohë më parë. Dëshirat në çift do jenë të zjarrta dhe emocionet të papërshkrueshme. Të dy do jeni pasionantë të gatshëm për të provuar eksperiencat e reja. Beqarët duhet të bëjnë kujdes sepse mund të takojnë persona që nuk janë për ta. Financat do jenë goxha shqetësuese. Mos u nxitoni, por mendoni mirë se çfarë duhet të bëni. Gaporja, jeta juaj në çift nuk do jetë as pak rutinë gjatë kësaj dite. Megjithatë, sërish do keni disa debate me partnerin. Mundohuni t'i zgjidhni me qetësi dhe tolerancë. Beqarët do kenë vetëm mundësi për aventura kalimtare dhe pa të ardhme. Në planin financiar nuk duhet rrezikuar shumë, sepse situata mund të dalë jashtë kontrollit në momentin që ju nuk e prisni. Luani, nëse keni kohë që jeni në një lidhje, marrëdhënia në çift do jetë e qëndrueshme, ndërsa për ata që sapo kanë ndryshuar status, do ketë disa vështirësi. Mos u nxitoni të thoni fjalën e fundit menjëherë. Beqarët do kenë një ditë të këndshme, edhe pse jo me takime impresionuese. Në planin financiar, fati do ju buzëqesh dhe situata do përmirësohet ndjeshëm. Virgjëresha, do jeni më xheloz se kur ndaj atij që keni në krah sot dhe nuk do ju pëlqejë as pak që ai të shoqërohet me shoqjet e tij. Kujdes, mos e teproni. Beqarët do të takojnë persona shumë ndryshe nga ata, por do kenë disa të veçanta. Gjithsesi, mos u nxitoni për asgjë. Në planin financiar, tregoni realiste nëse nuk doni të keni probleme më vonë. Nuk është koha për investime. Peshorja, jeta në çift do jetë shumë e qëndrueshme sot. Nuk do diskutoni për tema delikate me partnerin dhe çdo gjë do shkojë për mrekulli. Beqarët do joshin gjatë gjithë kohës, por sërish nuk do gjejnë një person që të përmbush të gjitha kërkesat e tyre. Financat do i menaxhoni me maturi dhe kujdes. Nuk pritet as problemi më i vogël në këtë sektor. Akrepi, ditë ndërlikuar kjo sotme për të dashuruarit. E keni idealizuar më shumë se sa duhet partnerin dhe do përballeni me goxha zhgënjime. Beqarët do kenë më shumë mundësi për të gjetur personin e tyre të ëndrave, vetëm se duhet i bëjnë sy të katër, kudo që të shkojnë. Në planin financiar do merrni disa vendime, të cilat do stabilizojnë shumë shpejt situatën. Shigjetari, për ata që janë në një lidhje, dita e sotme do jetë e mrekullueshme. Partneri do ju surprizojë me sjelljen e tij dhe do ju bëjë të dashuroni edhe një herë më shumë. Beqarët do kenë mundësi reale për të filluar një lidhje të qëndrueshme. Personat që do joshin do jenë të shumtë. Në planin financiar, priten disa përmirësime të vogla, të cilat do ju bëjnë të ndiheni mirë.
Britsjapi. Klima në jetën tuaj në çift do ngrohet mjaft gjatë kësaj dite. Nuk do ketë pasion të çmendur, megjithatë emocionet dhe kënaqësitë do jenë të shumta. Beqarët do e lënë veten të lirë dhe do përfitojnë nga çdo mundësi që do i jepet për takime. Dhe financat pak nga pak do fillojnë të përmirësohen. Mund të bëni edhe ndonjë blerje më tepër në këtë periudhë. Ujori. Mos mendoni se duke e patur në krah dikë keni çdo të drejtë mbi të dhe mund të silleni si të doni. Në këtë mënyrë do shkatërroni lidhjen dhe do lëndonit edhe veten. Beqarët nuk do jenë shumë në humor për të filluar histori dashurie dhe do mbeten sërish vetëm. As financat nuk do jenë në gjendjen më të mirë të mundshme. Bëni kujdes me çdo lloj shpenzimi. Peshqit. Marrëdhënia në çift nuk do jetë as pak problematike gjatë kësaj dite. Do bini dakord për gjithçka me atë që keni në krah, dhe dita do jetë mjaft e qetë. Beqarët do mbyllen në vetvete dhe nuk do përfitojnë as pak nga mundësitë që do i jepen. Dijeni se koha ikën shpejt dhe jo gjithmonë vijnë raste të mira. Në planin financiar, mos i besoni shumë instiktit.